Mirëmbrëma, miqtë mi. Ju përshëndes të gjithëve nga qyteti I bukur I Vlorës. Siç mund ta shihni nga këto pamje, ndodhem tek qendra historike e qytetit, e cila është dekoruar ose është veshur bukur me flamujt kuqezi, me sa duket me rastin e festave të 28 dhe 29 nëntorit. Bëj një video të shkurtër për t'ju pasqyruar pamjet nga qyteti I Vlorës, nga lagja Muradije pra. Qendra historike e qytetit dhe të shohim bashkë pamjet nga kjo lagje që do ta cilësoja ose më saktë ajo e ka emrin si lagja më e bukur mund të them në Vlorë por edhe në Shqipëri. Arkitektura shumë e bukur dominon fare qartë në këtë lagje por edhe cilësia e ndërtesave dhe objekteve që ka kjo lagje, që pasuron kjo lagje, këtu në Vlorë. Le përshtypin sigurimi në një qytet të bukur europian. Nuk ka asgjë më shumë një qytet europian se sa kjo arkitektur që ka kjo lagje këtu në Vlorë. Pamjet flasin fare qartë për cilësin dhe kualitetin e këtyre ndërtesave që janë këtu, por më së shumti për arkitekturën e veçantë që ka kjo qendër ose kjo lagje këtu në Vlorë. Megjithëse jemi në nëntor, sot kam vënë re një prezencë ose një lëvizje të mirë të qytetarëve, e cila tregon fare qartë që qyteti I Vlorës vizitohet shumë edhe në këtë periudhë. Shikoni pra sa pamje të bukura ka kjo lagje. Qendra historike e qytetit të Vlorës. Ja pamje shumë të bukura që doja t'ju shfaqja me cilësin më të lartë, siç është 4K HDR pra. Flamurit kombëtar janë vendosur në të dyja anët e rrugës. Që I japin shumë vlerë kësaj lagje. Me thënë drejtë nuk e kam parë herë tjetër kaq bukur këtë lagje këtu, e cila dominohet nga flamurit kuqezi. Është një nga lagjet më të bukura në Shqipëri, mund të them, kjo lagje këtu. Më pëlqen shumë cilësia që është punuar në këto objekte, por edhe pasërtia, sigurisht edhe pasërtia që mirë mbahet kjo lagje. Arkitektura është vlera me madhe e qendrës historike të Vlorës. Fantastike. Imaginoj në periudhë vere, kur ka shumë turist, se si duket kjo lagje, pra fantastike, me mbushur me turist, të shumët që vinë e vizitojnë Vlorën. Gjithë shka flet vetë. Aktualisht jemi në një orar pak të vonë, sepse gjatë pas ditës kur kam kaluar këtu, kishte shumë qytetarë që ishin ulur në kafenet që shohim në pamje, por aktualisht jemi në një orar pak të vonë, plus që dhe temperatura është pak e freskët, dhe kjo ndikon që këto karrige ose këto tavolina si rallëherë të jenë bosh. Pra është orari I vonë, por është dhe temperatura e ulët.
qendra historike e qytetit të Vlorës. Lagje muradije. Çdo turist që vjen këtu në Vlorë e garantuar që kalon edhe në këtë lagje. E cila është lagja model. Mund më shkruaj këtu në koment se cila lagje I ngjan ose I përngjan kësaj lagje që po shfaq, po ju shfaq pamjet në këtë video me një lagje europiane pra. Mund më sillni opinionin tuaj, mendimin tuaj, komentin për videon, por edhe për videot tjera që kemi publikuar së fundmi këtu në YouTube. Flamujt kuqizi të vendosur në dy anët e rrugës. Japin shumë pamje kësaj lagje. Mirë pra miqtë e mi, atëherë kjo ishte video e shkurtër që ju pasqyrova këtu në YouTube nga lagja muradije ose qendra historike e qytetit të Vlorës. Në koment mund të më shkruani përshtypjen tuaj për këtë video. Ju përshëndes të gjithëve dhe natën e mirë nga Vlora.